do të ketë një takim në të dy, ball për ball, se ne kemi quajtur rikthehen në përballje pas 9 muajsh, apo takimi do të jetë ndarazi, siç ka ndodhur edhe takimi i fundit në fakt në Bruksel. Fakt janë publikuar edhe oraret apo natyra e takimeve që do të zhvillohen në Bruksel ditën e sotme. Do të jetë fillimisht takimi mes përfaqësuesit të lartë për politikë të jashtme dhe siguri Josep Borrell me në shoqërinë e ndërmjetësuesit Miroslav Lajçak me kryeministrin Kurti. Do të jetë ky takim bilateral që do të pasohet, që do të nisë ndjes në orën 14:30 në Bruksel, do të pasohet nga një takim po nga dyshja Borrell-Lajçak përball Aleksandar Vučić, presidentit të Serbisë, në orën 17:00 dhe më pas një ore në orën 18:00 do të jetë edhe përballja mes Kurtit dhe Vučićit me lehtësimin e bisedës që do të kryhet nga dyshja Borrell-Lajçak. Natyra e bisedës apo temë kryesore do të jetë bilanci i gjithë këtyre viteve të dialogu të lehtësuar nga kjo dyshe e Brukselit, por gjithashtu do të jetë edhe fokusi kryesisht në gjetje në një rrugë për zbatimin e marrëveshjes së normalizimi që konsiderohet si edhe arritja më e madhe e dyshes Borrell-Lajçak në kuadër të dialogut dhe tashmë është përcaktuar nga shtetet anëtare të Bashkimit Evropian si një udhërrëfyes i qartë për të dyja palët. Është vendosur kusht për antarësimin e Serbisë në Bashkimin Evropian, pjesë e kapitullit 35 të antarësimit, gjithashtu është bërë edhe kusht edhe për avancimin e Kosovës drejt pranimit në Bashkimin Evropian, pavarësisht se është bërë një kërkesë, një aplikim për të nisur procedurën për antarësinë në Bashkimin Evropian nga Kosova, ende nuk është marrë në shqyrtim kjo kërkesë e Kosovës. Edhe diçka të fundit, meqense Bashkimi Evropian, zoti Borrell dhe Lajçak shpresojnë që edhe Kurti edhe Vučić të shkojnë në këtë takim me guxim politik, ka përmendur ai, sepse për të marrë diçka duhet të heqësh dorë nga diçka gjithmonë në negociata. Nëse mund të pyes Xhevahir edhe për atë se çfarë kanë shkruar mediat që nga dita kur u mësua se në 26 qershor Kurti dhe Vučić do të udhtonin drejt Brukselit, kush ka qenë më i vështirë për të bindur, për të rikthyer në dialog? Faktikisht kanë shkruar për natyrën që pritet të jetë për rezultatin që do të prodhoi ky takim, që pritet të jetë një dështim si mediat në Prishtinë, ashtu edhe në Beograd, kanë qenë të njëjtit mendim në të njëjtën linjë që ky takim do të jetë veç se një tjetër takim, një numër në radhët e takimeve të ofruar apo të thirrura nga Brukseli. Dukshëm palët kanë shprehur gatishmërinë e tyre, nuk ka pas ndonjë rezistencë apo parakusht për të rikthyer në trezën e bisedimeve të nivelit të lartë pas 9 muajsh mungesë, pavarësisht se kryeministri Kurti në deklaratat e tij të vazhdueshme ka theksuar që nuk do të kthehet në Bruksel për një takim të nivelit të lartë në kuadër të dialogut, pa u dënuar të gjithë ata persona që morën pjesë dhe organizuan sulmi terrorist të Banjskës, duke përfshirë këtu edhe krye terroristin Milan Radojčić, i cili gjendet i lirë aktualisht në Serbi dhe vion jetën e tij normalisht pa marrë parasysh edhe presionin ndërkombëtar që i bëhet Serbisë vazhdimisht që dorëzoi të gjithë ata të përfshirët në sulmin terrorist të Banjskës, por diçka e tillë ende nuk ka ndodhur. Nga ana tjetër, në Serbi ka pasur një, le ta themi kështu, një intervistë apo një deklaratë lëshuar nga kryeministri i Serbisë Miloš Vučević për mediat e huaja, ku ka theksuar gatishmërinë e tij dhe të Serbisë për një kompromis, duke përfshirë edhe në takimin e sotshëm në Bruksel, por ka kërkuar që të dyja palët të dalin të mërzitura, le ta themi kështu, nga ky proces i dialogut, pra ku edhe Serbia të humbas diçka në njërën anë, por edhe Kosova të humbas diçka në anën tjetër, pra që të mos ketë një fitues në këtë proces të dialogut. Megjithatë, bëhet fjalë për deklaratat të zakonshme që vinë nga Serbia kur janë përballë një takimi të rëndësishëm apo përballë një bisede të rëndësishme me zyrtarë të ndryshëm të Bashkimit Evropian apo të faktorit ndërkombëtar, duke zbutur kështu gjuhën, pavarësisht se në javët apo muajt e fundit kemi parë deklarata nga më të ndryshme me